Ish banorja Big Brother VIP Albania, Francesca Murati, është aktive në rrjetet sociale duke ndarë momente nga jeta e saj. Ajo është bërë nën komo parë një djali të quajtur Charlie. Francesca ka publikuar momentet e kësaj shihet pranë të birit në kopshtin e shtëpisë të saj. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.